Për ne është edhe më shumë se, në fakt, përfitime ekonomike dhe prandaj unë thash më herët që nuk besoj se do rreshtim në njerëz së dashurit të integrimin në Bashkimin Evropian, se për ne është dhe vokacion kulturor, është dhe vokacion historik, po është edhe siguri më shumë dhe është qendra jonë e gravitetit. Shqipëria nuk është një vend i imunizuar nga rrisqet, qoftë edhe të faktorëve rajonal, por edhe të ekstremizmave, të lloveve të ndryshme dhe të influencave të tjera dhe besoj që ky vokacion i qartë perëndimor e ndihmon në Shqipërinë të gjitha pikpamjet. Edhe psikologjikisht për popullsinë dhe për ndjenjën e optimizmit, edhe ekonominë tonë, pa diskutim, po edhe ndihmat konkrete ekonomike dhe në kulturë dhe në kthimin tonë në identitetin e plot dhe të pandryshueshëm dhe të palënueshëm europian. Dhe në këtë pikpamje është një projekt, mendoj, shumë më i fortë dhe me rrënjë shumë të thella, i cili nuk mund të ndalet as nga këto zënka tona politike, po nuk mund të ndalet, besoj, as nga disa rryma periferike anti-europiane që kanë filluar të kenë fillesat dhe gjenezat e tyre dhe këtu, vokacioni i popullit shqiptar është shumë i fortë, besoj, për pro-europian dhe kjo do të ndihmoj edhe politikën ta ketë më të qartë rrugën e ku duam të Tha shkojmë. diçka të rëndësishme që ka disa që lizën, ndoshta. Kleda, ka frymën anti-europiane në Shqipëri, ke vërejtur? Ende të Tash padukshme. qeliza periferike, Po, po kam filluar të ndjen nëpër media, Ka? në portale, në vende Janë ndryshme. ende të padukshme.